Atës e Valentini ishte jezui, nuk ishte shqiptar, por ndjehej shqiptare fliste dhe shkruan të Shqipen më mirë se një shqiptar. Dhe bëri për kulturë në vërtet shqiptare, atë që pak shqiptare kanë bërë. Njeriu me jetë të lodhshme, e të cilit ju deshën shumë mund, djerë se shqetsime, për të lënë pas vëllime tëra për historinë e Shqipërisë e shqiptarëve. Më një korrik 1900 lindi jezuiti Giuseppe Valentini, i mirë njohur si albanologu më i madh dhe i rëndësishmi botës shqiptare. Atëzë Valentini ishte një kërkues shkencor në për arkiva dhe bibliotekat ndryshme për historinë e Shqipërisë dhe të njerëzve të saj, i palodhur, një jetëtor në shërbim të popullit shqiptar. Veprimtaria e misionarëve dhe e jezuitëve në Shqipëri ndër shqiptarë përqendrua kryesisht në dy fusha, apostullimin ungjillor e kultivimin e kulturës. Në këto dy fusha ata shkrinë pa kursim të gjitha energjitë e tyre shpirtërore, intelektuale e morale, duke lënë pas gjurmë të pashlyeshme, ndërmjet tyre i paharrueshmi, Atëzë Valentini, njeriu me jetën plot mundime e sakrifica. A i lindi në Padovë, u diplomua për filozofin vitin 1924 dhe në pas për teologjin vitin 1928. Ishte vetëm 20 vjeçar, kur shkoi për herë të parë në Shqipëri si misionar jezuit. Ndërmjet viteve 1922-1932 ishte mësues në kolegjin e mirënjohur Saverian të Shkodrës, prandaj veprat e parë shkruar shqipe italisht titullohet Kolegja Saveriane ndër 50 vjet të para, 1877-1927. Më pas, shkroi biografinë Gracia Morenos dhe nisi një sër përkthime shtautorëve të njohur botëror në gjuhën shqipe, paralelisht u mor me studime historike dhe letrare. Nga viti 32 deri në 43 drejtoi revistën e jezuitëve Lajmtari Zemrës së Krishtit dhe Leka. Në fund vitit 1943 u largua nga Shqipëria për në Itali, ku drejtoi revistën Letyre dhe nisi të botoi shumë tekste mbi Shqipërinë. Në vitin 1955 ishte në kryet katedrës gjuhës shqipe në Universitetin e Palermos, ku themeloi dhe drejtoi Qendrën Ndërkombëtare të Studimeve Shqiptare. A vdiq në Palermo më 16 nëntor 1979. Për kontributin e madh që dha si njeri kulture e si bari shpirtrash në Shqipëri, e kujtojmë me ndërim të thellë duke cituar fjalët që tha për të Papa Pali i 6 me 25 prill 1968, me rastin e festimit 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut në Rom. Shqiptarë, duajeni Atëzë Valentinin, se ai ju do me zemër, çmojeni, se ai punon pa pushim për t'i bërë të njohura para botës vlerat tuaja shpirtërore dhe artistike. Ai ishte juaj, sepse i ka dhuruar çështjes suaj mendjen e zemrën e vet. Zë Valentini, edhe pse i lën hija apo janë shkaluar në vendin që deshja shumë dhe cilët i shërbeu gjatë gjithë jetës së tij, është padyshim një nga albanologët, bizantologët, historianët dhe etnologët e mëdhenj të shekullit kaluar. Aspiratat e tij shkencore kërkimore rrokën me kompetencë profesionale, pothuajse të gjithë spektrin e çështjeve shqiptare. Është kjo me sa duket edhe arsyeja pse studioja e tij frekuentoi shpesh nga përfaqësuesi eminent të akademive evropiane dhe rrethëve të njohur albanologjike. Pa më dyshje mund vlerësohet si binjaku i Nën Terezës. Ka lënë një trashëgimi të pasur kulturore. Studim mbi hakmarrjen historike të shqiptarëve, kronologji mbi historinë e Shqipërisë nga viti 313 deri në shekullin e 13, e drejta e komunitetit në traditën juridike shqiptare, ligji i maleve shqiptare, e drejta juridike shqiptare, akte shqiptaro-veneciane të shekujve të 14 dhe 15, familja në drejtësin tradicionale shqiptare. Revista Letyre, themeluar prej tij 46-ën, Shkodra dhe poeti i saj, ese për Ernest Kolikin, studim për Gjergj Fishtën, në cilën jezuiti Valentin e quan Franceskanin atë Fishta Homeri Shqiptar, poet i madh kombëtar, një nga poetët e pikë më të mëdhej në botë. Kujtojmë se vetëm në revistën e njohur të Ernest Kolikit Shejzat, votojmë 100 artikuje studime që japin ndihmës në vetë në të gjitha fushat e kulturës. Mes tjerash botuar në revistën Leka në 35 ngjejmë, mos të kujtojmë se gjithçka na vjen emën qytetnimit të Oksidentit është e mirë. E mirë është drejtësia, rregullimi, dashnia e shoqit, paria e familjes, vjeftësimi punëtorit të ndershme i punës pa hile, organizimi punës e i prodhimit për dobit përbashkët, e gjithçka nalçon njeriun, ja ban larg vuajtjet e ja ban të lehtë jetesën për një ideal matnal. Dëshirin e pakundërshtueshëm që më gëzuem mbi këtë tokë mirëgjendje të arsyeshme, ja dikoi Zotit
njeriut në zemër. Kobët e mbrapsht e qytetimit sodit tashma po i njofim. Prej tyne duhet të ruhemi ata t'i bajmë larg vetes tonë. Në vend të kultit mishit e kejfeve duhet të përtrinj virtytet e parve që kjena synonimat e shqiptarit, ndera, besa e burnia. Në vend të kultit pares, burimi sa e sa të zezave duhet përpikjemi të largojmë atë zemërgursi që na shtyën të pasunohemi me mjetet palejshme. E për kundra të ranjosim në zemër të secili dashnin e zellin për punë e përfitim të ndershëm. Në vend të egoizmit duhet të njallim kujdesin e mshirën për të afërmit e për punëtorin. Mos të mbajmë të afërmin tonë si vegël kejfi e fitese. Në një fjalë të njallim dashnin vëllazërore pa cilën s'kemi pse të presim ditë të mira. Unë përmenda disa prej tyre të cilave u shtreferuar autori Albert Vata në vlerësimin e tij për atë Zë Valentini. Ishte fatlum që u largua nga Shqipëria në vitin 1943, ndryshe do kishte përfunduar në galerat e regjimit komunist. E gjykoj me vend të sjell një shkrim interesant të publikuar te shqiptarja.com e që na kujton reagimin e punonjësve të diktaturës. Janë shënimet e kryetarit degës së punëve të brendshme të Shkodrës, Raki Beqaj, në vitin 1969. Bujuni kurreshtar dhe dëgjoni. Prifti italian Giuseppe Valentini, që prefekt dhe drejtori edukatës fizike në Kolegjin Saverian, më vonë bëu dheqi shpirtëror i revistës Leka, që një ndër ideologët dhe organizatorët të jezuitëve në Shkodër. Si ky, ashtu edhe pasardhësit e tij, luftuan me të gjitha forcat që zotronte kudo në Shkodër, në të gjitha institucionet, frymë e respektit të çdo gjëje italiane, në nënshtrimit ndaj kulturës dhe gjuhës italiane. Jo rastësisht se lije jezuitëve në qytet përmes oborrit sa i lidhej me kryekonsullatin italian. Gjatë pushtimit italian, Valentini u bë përfaqësues i kulturës fashiste në Shqipëri. Ai ishte bashkëpunëtori më i ngushtë i Mustafa Kruajs dhe i Ernest Kolikit. Ai u bë ndërzëdhënësi të ideologjisë fashiste, sidomos në Institutin e Studimeve që u themelua më 1940 nga Ciano dhe Jacomoni. Sot në Itali është miku më i ngushtë i Ernest Kolikit dhe dhjellvrer kundër Shqipërisë socialiste. Në fakt këtu ka vetëm një të vërtetë. Atë Zë Valentini kishte qenë misionari kryesor jezuit, madje katolik, në Shqipëri në kohën për cilën flitet. Në paragrafin e mësi për mbjejmë të adresuara për Valentinin akuzat, Enver Hoxha dhe regjimit i komunisti bën parreshtur, misionarve të huaj katolik në Shqipëri dhe vetë kleri. Akuza faret pa baza, të cilat rrëzohen vetëm me i fakt. Me të pushtuar fashistët Shqipërin më 1939 u ndalua revista Leka, drejtori së cilës ishte atë Zë Valentini. Ndër premja për arsye politike që vepre censurës së Ministrisë së Shtypit dhe Propagandës kohës, kjo përbindje një kishin autoritetet italiane se revista me përmbajtjen e saj do të kishte mujtë me u dhanë shkas lëvizjeve të rezistencës. Por çfarë thot vetë Ernest Koliki? Nuk ishte faji se Valentinit që lidhja Shqipërisë me Perëndimin ndërshekuj, që nga kohë Romës Antike në vazhdim kishte ardhur nga ana tjetër e detit me Venedikun, mbretërinë e Napolit. Vatikani kishte pasur këtu një rol të përhershëm. Atë Valentini nuk bënte gjë tjetër veç se konfirmonte këtë me dokumentat që zbulonte si kërkues, me studimet që shkruante si historian. Por regjimi komunist nuk e donte orientimin perëndimor të Shqipërisë. Prandaj ishte kundër kësaj që bënte atë Valentini. Në kohën që propaganda e regjimit shkruante gjëra të tilla, Shqipëria ishte orientuar nga Kina komuniste. Faleminderit.